kishit të më tregu për herën e parë? Po, kur ke morë masporin më njerë, ka orë shumë vështirë, që i kom thonë qëfë se edhe njerë muj me dalë, mo s'kom ardhe, s'kom ishe qaqë që mu ka duk keqë vështirë. Na tregu edhe kem pas edhe një ma heret një praktike kena bo, nashta njerë mujt me profesorin a orë për shkullës, po atë na kanë quvesh në për koridorin venat të mirë, po kur kem shku në vena në përpunishta e shkallëve, jenë aty shkallë e venat rrezikshme mu ka duk keq mirë, po mas një kuhe jenë adaptue me shëshnije, me dëmonë më nga të ke marrë në punë, edhe që ka qenë punë e shtirë. Edhe masanej nuk e ceka kur jena shku na e kena kry praktike, nja kena nisë me punu si teknik dzetarisë dhe mbikqysa, nja 90% librat jenë shkru sërbisht. Edhe orari o thonë sërbisht, orari punës. Edhe defektit jenë ledzu sërbisht. Ka pas numri maj madhë ka qenë një punëturve, dikun 80% ka qenë shqiptarë, nja 20% ka qenë sërbë. Mirë po, edhe ata shqiptarë dhe që janë konë, i këshin marë qatë bindje që me dhonë orarin sërbisht që me kuptu këta tjerë. Kuj na shku generata, për na bjen pak si lavdë veç, kuj na shku na një 24 para punëtur, edhe ta ishin një generat pak jenë konë para neve, ja kena nisë na me shkru librat shqip. Se libra shkruhen, është libri mbikëqysit, kur shkën për ndrimit parë, se mbikëqysin e ndrimit dytë nuk e shah, se e shkruj librin qka ka defekte, qysh po jetë puna, ku kum punu, dhe më unë gjithë qka kum punu, e shkruj liber, ja kena nisë na me shkru, ja kena nisë shqip. Edhe ja kena nisë orarin me dhëmë shqip. Edhe i kena thonë qëfë se nuk kuptojnë sërbë, na mundu me ja spjegu ta që sërbisht, mirë po orari, edhe puna zyrtare duhet më kry shqip. Edhe ka vazhdu prej asaj kohë, gjithë jenë shkru gjuhën shqipe. Pas problem për qëto? Jo, s'kena pas problem, se atyve që do ke që janë, shumica janë shqiptarë, po të regojnë venat ma të zërshën që jenë konë minaturë shqiptarë, edhe jenë konë një pjesë edhe, ka pas edhe Rëm, ka pas Bosnjak, ka pas edhe Sërbë, ka pas edhe Sërbë në punëture, ku pas që konë dzetarë. Mirë po konë një numër ma i vogël. Venat ku jenë konë si elektricist, makinist, do vena ma të letë jenë konë Sërbë. Jenë konë venat këtë që jenë konë Sërbë. Mirë po aja dhe që po ta ishi që shumica janë shqiptare dhe duhet me full në gjuhën shqipe dhe s'kem posta që masanena e rjenor dhe gjinira shqiptarë, kem posta që një numër u bon do drejtura, do jenë bo shqiptarë, se shumica e në konsert. Para se në Bulgreva kanë qenë do marshë. Po. A mund është me më tregu qysh e në organizua, për këturit që ato ditë, a unë ditë që po buona, qysh? Shqeqo këtu shumica njerëzve nuk i kanë ditë. Me ta të regu të vërtetën asu nuk e kuptit. Kjo, masanej ne e kena kuptu se kjo konë këtë mënyrë organizative, të më honë organizimi fort të konë. Këtu na i kem po pak knaqësi që jenë po, dhe më honë drejtat, pensionimi i këtyne profesorve, intelektualve, dhe më honë shkelja, morja u full, morja kushtetutës, dhe më unë ato krejt që ka ndodhë për shtetë. Jo për drejtat socialet për tëre, po ato pak nacitin mbledhë, dhe më unë për shtetë jenë bo, qa u shkel e drejta shtetë. Edhe, tash edhe u dhejtësia, po edhe minaturët e kanë po se me dialog, ato jenë shterë rrugë, me dialog jenë shterë gjitha. Ata kanë menduhe, na kemë mendu, se me marsh ose me protesta, që i bëjshin, i kanë bo një kohë shkijet për para, edhe duhet me bo me shprejat pa knatësi. Mu veç më kujtuhet për ndërimit parë, kër jenë dalë ata, që jenë dalë tash, ndërimi i tëjt jenë dalë, ndërimi i parë jenë bashku, edhe jenë bo që të, për honë më kujtuhet se sad, o dalë ku për dëni me shku për Prishtinë. Ju për Prishtinë e dhonën për Prishtinë me juve. Më kujtuhet që jo le atina. Edhe jenë nisë në komë.
Ka pas tentime edhe për këtyjit sigurimit, ka pas njerës që ty që jenë konë sigurimit civil, jenë arë polic, e kanë tentu me nalë mirë, po kur e kanë po që nuk për nalën, jenë nisë në kam të poshtë. Ta shtu shku rrugës të poshtë, unë e di që jenë bashkan gjitë për që ty në tunel parë, e në stand tërë, ju kanë bashkan gjitë populata. Kanë vazhdu e ta ishin për Mitrovic, ku e në shku, ju kanë bashkan gjitë rënë. E di ku e në shku nuk e dija Novosel, a o konë ku e ndarë për Prishtine që ardhë Remzi Kolgeci, edhe nuk më kujtu e dikush tjetër që kanë tentu me në nalë, kanë thonë këtheno se e ka që dikush për atjet, edhe e konë dy kordona me polici, jena hijara, vanena, edhe kanë vazhdu dhe ma nuk ka intervenu policia atëherë, nuk ka intervenu, jenë mënu me në nalë, po atër veç jenë orë populata jenë shku të rritë. Atëherë konë sistemi që për këty të morë dhe fotografia ditës, edhe konë flamuri Jugoslav, edhe flamura të ndë më thonë, në atë mënyrë, një fa mënyrë e kem dosh me të regu që nësë jem kundër kërkuj, nuk jem se atëherë një protest me bo, theshin po do mirëdzu shtetin, po do mirëdzu Jugoslavin. Na me atë sheja kem dosh me të regu që na nuk jem kundër shtetit as kundër kërkuj, veç jem me mbrojt drejtat tona. Atëherë jena shku në kom, kanë dodhë një pjesë jenë orë autobusat, kanë dodhë që në hypë edhe në për autobusa, dikush që ju lëndu se na jena shku me mjetët punës, me kësicizme, nashta dikuj kanë rotë mëj, ato ecë, komponë për tërë që jelë i ka dothë krejt, e kanë vra qizmet, se ato të kur jenë matë mëj, aja të vret qizmja, edhe me ecë, ko gjanë një ku, i kanë dothën, i komponë dhe dothën që në konë të shku. Jenë shku atëherë, na kanë drejtu jena shku e na hinë në salë, e di që i kanë lypë Azem Vlasen, ka qusha Jasharen, këta që i kanë, se këta na kem një atëherë që dëshin me i shkarkue, këto, edhe na kem lypë edhe mbrojtjen e tyne, funksionarëve tonë, edhe kem lypë dërheqjen e që atyne Ramon Morinse, Samet Azeme, që aty që e në konë, dhe më unë, ata i kena urrejt një fa mënyre, e di jena hi atëherë konë ta ishin numër i malë, shumë konë numër i malë, se u përzi edhe popullat, edhe rini, edhe studenta ka pas, edhe jena hi në salë, edhe e di kër kanë diskutu shokë tënë, se jo dhoshin fjallën atëherë. Ka lëzuva, o konë na i theshëm Taher Salihi, po ajo është kë... Për emnin. Taher i theshëm na, Taher Salihu, po kë konë nërësh, kë Salihu mbi emnin kë... Së më kujtu e tash. Kur ka diskutu e në salë, ka diskutu Ramez Osmoni, konë i djali mi gjestem, bile... Rasimi po edhe një tjetër o konë kë... Nuk po më kujtuar për momentin, ashtë ta më vërmë. Ka Ramez Osmoni, ka bisedu, Dëmone Sat Jusufi, jenë konë do shumë që kanë diskutue, kanë thonë që na i brojmë me natyrë tjenë për me mbrojt drejtat e veta, me mbrojt funksionarët, Dëmone hjekom nuk i pranoj na pushtetarët cilë nuk na përfaqësoj neve, edhe që di që në qatë ku solidarizim maj malë, se në qatë kur s'ka pas, as zbesoj kur një që ka me pas. Dhe më unë, kejtë Kosova jenë konë në rrugë, nëjse di në mjetët e informimit, edhe kejtë jenë konë të bashkumë, dhe më unë jenë konë një goj, një qëllim, edhe nuk besoj që vjenë mo, që ka me pas qasë organizimi. Dhe më unë, nuk mundet kërkush me organizu as një grevë, as një protest, me i thonë me zërë hajdes në grevë, po vetë organizim. Dhe ma unë lefi edhe aja pak nacija, dhe ma unë e ka shtije, mo vetë organizu. Edhe kur vetë organizuhet, aja edhe jetën e rrezikon, edhe nuk je dorë për jasoj. Dhe ma unë këta e konë vetë organizu. Po kur shumë organizimi i mirë. Që shka marrë tani, ka përfundu ajo? Sala Ramiz Sadiku? Po, që e këmborë Ramizi që kona e sala që aty ku ashtë tash,
Po taj që dikun dhe ka ora 11, mos gabofsh atash, është ku shumë e gotë dhe s'ku morë ashtas, s'ku morë shtë dikun dhe ka mas 10 dhe ora 11, taj që me një farë marrëveshje edhe me këta funksionarë tonë edhe ja ka njësë mu shpërnda, taj që i kanë qitë në për autobusa, kur i kanë shpërndaj, i kanë qitë në për autobusa dhe jenë ardhë. Taj që masa ne i ka fillu, kja policia më pytje, njërë më sheft nashta jo po e di që kanë marrë njerëz, veç i ka orë thire ashtë, kur dojnë për pune, që edhe ka morë pytje dhe s'ka ditë që për merë, mësë mi tregu një unë i tjetërit. Edhe ka morë pytje dhe i ka thonë që s'gu dzëti mi tregu kërkuj që e konë polici. I kanë maltretu me kush u kone, nashta për dikuj kanë dzirë i fjale, për dikuj që është me që konë shumë ku është i, ta që masa nej, mas marshit, greva fillaj. Dhe më unë, si u po që nuk ka rezultat marshe dhe gjitha i organizim, këta minatorët e kanë vendosur që me hjedhe në grevë. Dhe më unë me 20 shkurt, ka fillu greva, që u hi në histori greva me madhe me numër të minatorëve, edhe kohën më të gjatën që ka najtë me një dikur. Edhe dikuj me thonë sot zëri njësë në ashtë edhe gjeneratave më të vuna, nuk beson. Nuk beson. Na kena ndodhë mas lufti shtash, ke posë grevë. Në ashtë 5-6 orë, se që ke gjenerata, ari s'ka mujtë me përjetu, s'ka mujtë me përbalu, s'mëj me nejtë. Ta që filloj që thash greva, edhe greva o ko në organizim i mirë, i vetë minatorëve. Të dhe ndrejmë të punu të që atë kur ja ka... Une, kur ka fillu greva, kam qenë ndrimin e tretë. Dhe më unë, kur ka orë ndrimi parë, nuk o dalë për i punë. O jenë orë. Ju ka bashkan gjitë ndrimi 2, unë e kom orë në tretën. Qashtu kam qenë, se nuk kam qenë me ndrime. Edhe tash, unë i morë ndrim 3, po ka ndodhë që edhe nuk kanë prit njerëzit, o konë ndrim 3 edhe orë më njëherë si ka morë, si ka kuptu. Edhe orë numëri të rritë, edhe i kanë shfaqat të pak natësit e di, o konë se tash dë grevë që të shpallet një hynë grevë minatorë, se në kom pak përvojnë këtu, nashtë arrin një 5-6 orë, e lyp kërkesat drejtuarin ose diçka. Nuk zgjedh këshill greves njerë, se mendon që po zgjedhet problemi për momentin më të shpejt. Edhe këta njerë kanë bo dhe kërkesa, e kanë po që s'ka rezultat, ta që tu rrit numëri, tu rrit e kanë shpall grevorije. Grevorije, edhe u bo këshilli grevist, dhe më unë çdo horizont i ka pas përfasus të vetë që i konë. Përfasus horizonti 9 shemull, i ka pas 3 ose 4, si njerëz ma të vjetër. I konë atër mbi këshysa, ose punëtor shumë të vjetër të besushëm, që im pak me përvoj, se ka qenë edhe rrezik se ka pas edhe municion në atë kohë. U duf me kontrolu edhe depot e municionit, edhe miniren ka pas venat rrezik shumë, s'po bje po mytë dikush, ja hupat efektin e grevës, dhe më unë gjithë shka ka qenë në kontrol, gjithë shka. Ta që i kanë shfaq këtu kërkesat e tyne, pika qka janë, mirë po me zgjatjen e kohës, jenë zgjatë edhe kërkesat e minatorëve. Nashta njerë i kom 2-3 kërkesa, jenë shku din 12-13. Tu shtu kërkesat dhe ma unë, tu rrit numëri minatorëve edhe kuha me gjatë, jenë shtu edhe kërkesat. Këto kërkesat këshilli grevist i ka përpilua? Po, ato i përpilën, çdo grev i përpilën këshilli grevist. Në cilën ditje janë bo këta këshilli? Po tash nuk kum kujtuhet, veç mos gabofsh atë ditë në mëngjes, dikon mbrëmje ose nesër, tash jam shumë i sigurt. Veç mrena 24 orëve, veç u formu këshilli, me 12 orëve, jo 24 orëve, u formu këshilli grevist, nëse ato kërkesat dihet që ajen konë, du të thash edhe pare, çdo minjer, çdo punëtor që bën greva, bën për kushtet veta, për rritjet pagës, për mjetet punës, po kjo ka qenë ma specifike, se kjo ka qenë greva vetme që kanë bo
grevë për mbrojtjen e shtetit, mbrojtjen e kushtetutës, mbrojtjen, atër i kanë bo pensionimin e profesorëve, intelektualve, para kohë, ata e dim na mirë, edhe ta sharen ato kërkesat, ta ishi masanej, kur e kanë po që nuk po dojnë funksionar tunë që jenë kompozitë, kun Ramon Morina, Hysamettin Azemi, edhe Ali Shukria, kur e kanë po që këta nuk po dojnë me i përfil të kërkesat tuna, ta ishi ushtu tjetra kërkes edhe dërheqja atyne. Ta ishi ushtu rënë kërkesat që është një mas njojt, dhe ma unë qëllimi ka qeni që atyne. Që tyne kërkesa, ta ishi ka posë edhe Këshilli Grevist ka posë edhe kanë milshu, me hinë minjerë kanë mësë milshu. Ka posë që gazetarë sërbe ka posë ndalushme, se dalë që në bëshin propaganda, jenë konë tash një grupë në ashtë apej që ati Këshilli Grevist 2 vetë në port. Me këqyrë kush për hinë edhe kush për delë në port. Tjetëri ka posë me najtë të posurja, të hymja e minjerës. Tjetëri ka posë mu siguru me ushqim. Dhe ma unë ato jenë konë zjedhë në peqë ati, jenë konë Këshilli Grevist dhe atje poshtë që i kanë një mu edhe njerë që jenë konë më të besushëm, e kanë mojtë renën, e kanë mojtë disciplinën, dikush u konë më orator, ka full, se u konë orator, i lindon është dikush orator, për dikush është shumë patriot, për me full nuk din. Dhe ma unë edhe e ka lujtë rënë, në ashta puntur i thjesë që u konë Avdiu, ka u konë Aslan, një Aslan, e u konë Esati, edhe këta e konë që i konë shumë oratur të furt, edhe kanë diskutu para gazetarëve, edhe konë një farë të rimnijës, edhe me bisedu, s'ka guzu gjithë kushët. Dhe më unë, ata e kanë pas një farë vullneti. Aslan Salihu konë aj, si mbi këqyrës edhe konë, bile më kujtuhet, kur orë kjo, na dire vlasë e orë, gryja zë vlasë, të konë gazetare, dikun gazeta dhe Boshnjake, nuk e di. E më kujtuhet se, tha nuk po dojnë me dhonë dërhjekja ta, që ato kërkesat, edhe tha nuk po dojnë. E di që atër pak ka eskalu situata, ku më kujtuhet që kjo Aslan Dedia, o konë, tha kejt që nuk ka realizuar në kërkesat të unë, tha na me dorë për këty, jo kejt tha kina me ra në pusore. Ata i theshin shakt, i pusit që dalëm. Edhe u halakat pak ta që aty doja nesët me kajtet dhe, me që të qyshu shku një farë pak nasie, një farë halakome. Po, unë apet thëmë, duhet me falimderu edhe këtu njësi tjera kejt nga ka përkro. Mas pari, Keku, në atë kohë. Atërë konë Vlazër Kasni që konë në dhec i Kekut. Rrymën me nërë, nasë kështë mujtë me lejtë një. Rrymën. Se rryma hojrin e bën, dhe ma unë hojrin e shtin me unë kompresorit rryma. Mës me pas ajrë atje 5-6 orë nuk mund rrinë mirë. Se prishet hojri me njerë. Rryma të hojrit i me kompresor. Gjitha i numër i madhë që konë, po konë koordinim edhe Keku, edhe Ministria këto mjekësia, edhe populata, mi falenderu shumë populatën ka dhomë dima, se ne këna shpollë grevorije, në opinion, mirë po e këna po, që me grevorije nuk mundu me masanena këna përdurë dhe ushqimin. Ku e në ardhën fillim gazetar, na këna thonë njëna grevorije, edhe në ashtas ta ka po kërkush, mirë po na pa morë ushqim, se s'kena mujtë, se du me morë ushqimin, me morë barna, me morë këtu, dhe më populata, na ka përkro, kënë edhe njësia e veçan që dole ka morë ushqimin jashtë në depo, e ka shpërndone për minjerë. Dhe më mësë me konë popullata, mësë me konë solidarizimi i gjithë dhe na grevës këshu mujtë me mojtas. Jo, 8 ditë, po as 8 orë këshu mujtë. Dhe më me ju falenderu gjitha këtyne. Në cilin horizonti ke qëndru? Unë e kam qenë horizontin e 9. Aty kam qenë të punu, po kom dalë kaliherë edhe në horizontin e 8, kanë do se unë nuk jem konë këshill organizativ, po i kom pas ata shuk edhe kom bashkëpunu me ta, se në konë ma i ri, mirë po kanë do që jenë ardhë, kur jenë ardhë funksionarët më vaj, jenë shku ma shumë në horizontin e 8, se kom pak ma gjanë. Veni ma i gjanë edhe pozita me mirë,
Edhe na edhe kun gjithë njëftu kush po vjen, gjithë. I kena di, e kena dalë në altë, i kena prit. Do më unë kum qarkullu në për horizonte, po zakonisht u kun rregullure që çdo kush ku atu punu në qatë horizont me nejtë. Ka pas pi horizontit, por dhe në horizontin e nëntë. I nëntë e kun horizontin fundit. Dhe më unë i dhejti pak ka punu për dhe horizontin nëntë u kun kryesor edhe i teti. A u konë rëzër krejt ata njerës për njëherë më konë mrejnë krejt horizontet? Aty u konë rëzik me skalu si të hota edhe me marrë naj veprim në ashta katastrofalin për thëmë. Aty u bisedu në vetë, i kom një u bisedu gjithë shka. Aty u bisedu në qëfë se nuk merën kërkesa tëna parasysh, na keme bo vetë vrasje, kemi minu me njerën, dhe më thonë një në konë da, veç u du me konë kontrola shumë e furës, aty si të njësë, me dalë si të hota pe kontrole, nuk dim kush që ka po bëhet. Edhe konë rëzik për na i smuje, na i infektimi, tash, shumë numër i malë, aty kanë bo edhe dezinfektim veç me qereq. Unë e di, kanë marrë qereq për i nalti, se tash më falish për edhe nevoja o kryq aty. Gjithaj numër i malë kanë marrë qereq, edhe me qereq të qitë në përtu, ka sa qeri që ka lejte në përvena, me bo se qeri që është një lloj dezinfektimi. Dhe mo ka mujtë me marrë nëj smunje, që me marrë smunje gjithë, edhe mu smu. Po fati ka ndodhë që jasë nuk ka vdek kush, smuje ka pas, që jenë dalë nalë, u boj spitali improvizum ka qenë nalë, u smu dikush, i kanë qitë nalë, mjekët i kanë këqyri, i kanë dhoni fazgjatë, mirë por shpinë nuk kanë pranu më shku, edhe në spital s'ka pranu më shku. Dhe më unë ka unë kome lejtë që ty, që shërona, ku mu këthin greva për, që shërona, ditë kryet greva, kome lejtë që ty. Unë e di ka pas vizita shumë. Ka pas gazetarë të likajt, ka pas edhe t'jashtit, ka pas, ju këty në interesaj kem kujtu gazetarë Slovenë dhe Kratë, ka pas shumë që nga kam përkra, në atë kuse, ata edhe kanë ditë që ka pënduë, po kuptan. Edhe tash, thët një farë fjole, armikun e përbashkët e kena pas. Edhe nga kam përkra, ka pas edhe t'jashtit, nga i kem përcilë edhe gazetat, që kanë shkru edhe gazetat, mirë po me shpe, kontakt nga s'kena pas. Unë për veti, sa atëherë s'ka pas, telefona s'ka pas, lidhje s'ka pas, dhe ma unë me shpe veç kush që ka përmes informimit që kanë marrë vesh shpia jonë, që minatorët janë mirë, mu vdek s'ka vdek kërkush, janë grevorije, po kërkujnë që ta, dhe ma unë që ata kanë ditë minatorë se ta familja jonë, se tjetër s'ka ditë kush. Edhe ka pas njërë smut pa që nuk e shku unë e di vetë. Jenë dalë edhe këpi që aty i kena qitë, jesë po du me dalë, po du me nejqë. Se ka pas edhe të më shumë, atë najna kontri, po ka pas më shumë, 50 vjetë ka pas, po të që jo, tash nuk më një përbalon, si kur aj 50 vjetë, se aj 25 vjetë. Mirë po, këtë pjesën, si përfaqe, jenë konë ambulancat, e di ju në kanë dojë dhe këna qitë dikon smutin a këthuj, jenë konë shtretrit, jenë konë për Prishtinë e mjekë që jenë ardhë, Mutra, për Mitrovice, krejtë, dhe më gjithë shka u konë e improvizume, gjithë shka u konë. Që unë edhe po e thash, kur njët zbesoj që mundet më bo, me qasë i greve, qasë që modhe, qasë organizimi mirë, edhe qasë solidarizim i krejtë popullatës, ku në s'ko më nduhet një kjo kur s'ko më nduhet. Për ato momente kur je konë të mrena aty, qka ke menu që ka më nduhet? Qka ke të rritë për qasë? Po shi që neve, dhe erartë kena pru keni lajnë mirë, a pesën edhe keni vullnet. Jo ko me dhënë dërhiqje, jo ko me bukto, keni me asi. Kur mas një ore, arke tjetërin adha keni lajnë të keqë. Edhe ndiku neve, na hu për shpresat me të regu, nuk di shumë asja po. Po na henëm edhe vendosëm qashtim. Mu më kujtuhet, kur orë një mjek kratë, mjek. Edhe pi bën njoni pytja aty, thëtë qysh është e mundshme me qëndru këta pse po qëndrujnë ka shumë, ish 5-6 dhe qishbo. Thëtë kjo është lej smundje.
thot thirret egoja kolektive. Thot aja egoja kolektive, thot kur të kap, të vdes njëri që aty dhe nuk qku që të pisajna. Dhe ma unë, e ka kap që e lej smuje me shëshni, edhe ma nuk dina ka familje, a ka fmi, a ka, dhe ma unë u hinë qaj, e ka kap që e në kryje që e smuje, edhe që aty vdesin tonë bashkë edhe nuk dohen. Dhe ma unë, adin në spjegoj keni familje. Edhe unë për thëmë, dikur që shtët popli na hupi tupi, na vendosëm që ja kemi realizu, ja kemi mitë. Një ardhë këtë lajmëre kemë mirë, tjetë e ta pruke lajmëre tjetër, me të regu të vërtetën kërë e dy, po na dorheqin e tyne, tha në e prunën me shkrim. Tha po dhomë dorheqin, këta tretë funksionon. Na i thanë veç me shkrim, bina. Erdhen me shkrim në e prunën falcë. Se na shta dikush na si kem ditë, po na kem ditë qëfar vulli e ka Krysia e Kosovës edhe qëfar vulli e ka komiteti. Dhe ma unë, tjetër vulli e ka komiteti, tjetër ka atër komiteti unë, komiteti qëndrojë që unë. E prënën vulli e falcë kejtë, a një këtu jenë falcë du të mi këthy. E prënën atu me vulli original, e dhanë në shkrim, kur dulen atje erdhen tjertë, tha jo, tash nuk e kam pranu, njerë po pranan, tash e s'po pranan. Apo kupton një farë mënyre, dhe farë mashtrimesh. Po tash edhe na mashtru, neve dhe kështu ashtu. E prunën originalin, dollën për jashtë. Ajo konë original që i kam pru në shkribin e kej dërheqin, mirë po prapu këthyn. Na e kem boa qëllimin tënë, e kena arrit ato të turnën. Kërkesat jenë konë krejt reale, tash i kanë lidh kërkesa, masanenat që tash i shtu kërkesat, se ne dishëm si dorën për minire, kina me pasoja, me policie, me ata njës që kanë me full, një ndërpika të konë, edhe kërkesa u shtu tjetra, që organizator nuk ka. Na jem organizator gjithë, dhe ma unë nuk ka organizator. Ta ishi u shtu kërkesa për pajtimin e gjaqër për minire ka rrjedhë. Më kujtuhet fërë mirë që ka propozu njëri me bo pajtimin e gjaqër për mes këtyjt. Dhe më unë, sa ka zajtë aty kërkesat jenë shtu masanera. Dhe më unë, këtë kërkesat qa jenë konë reale, jenë konë për shtetë edhe për shqiptari. Nuk jenë konë asë një kërkesat individuale. Mirë po, forca të mashtran, forca nuk jena dollë, nështë ta mi këndi që zbot, po neve në kanë mashtru, jena dollë, masanej, ja kanë njësë policia, një kanë një marë. Gjdo njëri që konë në grevë, o konë 60 dit i denu. 60 dit e ka post prejme, me të shtini era aty, ta ishe aty në varet kujda e ka vron synin. Ta ishe i morën këta 14 të akuzum këtë venat kësh. Dhe ma unë ja ka njës pe drejtori, jo pe drejtori, pa ja ka njës pe Azil Vlasit. Ja ka njës në kekë që thash, o konë ajë Lazar Krasnici. Ja ka njës drejtori general, ta ishe Këzaven Sitina, drejtori teknik, ja ka njës inxinjerat këtu, i administratës që konë, këtë kush e ka përkrau, se na i kem posë do që nuk janë konë më njërë grevish, për jashtë o konë sekretari shemë, o konë për jashtë organizator greve. Ta ishe minatorët, i kenë marë këtë që ata që kanë diskutu. Janë kamerat, televizionet, qaj që ka diskutu, mas shumëti, që ato ka marë. Edhe unë e kom posë shuk, në shta do të mi cekje, të ishë Bajrami e konë grupë, që jo konë i bërgosin të ashtë është i vdekun, thët, më ka të regu, thët 2-3 herë në ka orë dënimi me vdekje. Dhe ma unë, vendimi shtypën ju ka orë dënimi me vdekje, që aty një 4 majtë. Qa që jenë konë akta ku zera unë, dënimi me vdekje. Tu i në maltretue, tu i rrëhe, tu i dëmëhon. Masa ne i kanë marrë dhe punëtorët, pytje, dëshmitar kanë marrë, punëtorët mi bu dëshmitar aty, ne janë dëshmitar të gjallë. Ata kanë e 14 mujnë bëllë, ta ishi mas një kuhe, i kanë shuar se të ota, që ashtë, veç as na, as kërkush s'kanë mendu, që ata njës kanë bedorë për burë. Na kanë mendu, ata kanë me likvidu, gjithqysh, se qaq sistemi jashpar i okonë.